Grida Duma në një deklarat për mediat nga selia e partisë demokratike ka publikuar dëshmin e Manjola Çakonit, ku ajo vetë është shprehur se kryeministri mori në telefon dhe kërcënoi pse doli në televizor dhe tha të vërtetën për mashtrimin e tij dhe të qeverisë me të dhe djalin e saj. Ata patën një ngarkesë emocionale, po ngarkesës tyre emocionale, presionit plot që nuk ishin mësuar, do t'i shtohej dhe një tjetër ngarkesë rënd dhe tronditje. Bëhet fjalë për një telefonat të rënd, goditse, kërcënuese, një akt poshtrues. Nëna Alesius, Manjola, ka jetuar një tronditje të thella ditë, ka përfunduar në serum. Ishte një goditje gati me rrezik për jetën, sepse del në media tregon vërtetën dhe jo vetëm kaq. Nën presionin e shumë fisht, përfundon me serume dhe gjatë gjendjes së saj të rënduar psikologjike ditën e nesërme, ajo rrëfen për një tronditje më të madhe, një tronditje goditëse dhe kërcënuese për të. Ditën e nesërme të intervistës së saj, ditën kur ajo ishte ende nën shok dhe traumë dhe nga gjendja shëndetësore, por jo vetëm kaq, dhe ju do ta shihni pse, unë takova Manjolën. Takova Manjolën, qëndrova me orë me të dhe ajo më dha një dëshmi tronditëse në momentet e saj më shokante dhe të traumatizuara. Një dëshmi të cilën vlen t'ja tregojmë shqiptarve, sepse vetëm veshi i tyre bëri që kjo grua të mbrohej dhe të mund të mbrohet në vijim. Dhe unë dua dhe duhet të dëgjojmë dëshminë e saj, ashtu siç e dëgjova me veshët e mi. Dje dola në televizor dhe tregova hallin tim, shqetësimin tim për vetë dhe për fëmijën tim. Dhe kur pash veten aty, u ndjeva shumë keq. Dhe pastaj kam shku në spital. Shkova në spital, rrugës ku po vjen nga spitali, më merr në telefon dikush nga kryeministria, përgjigjet mami im, se unë isha smun, dhe i thot, turp të ketë, Manjola. Turp të ketë Manjola. Unë nuk besoj se kam bërë ai turp, dhe kërku drejtën time dhe për fëmijën tim, asnjë gjë tjetër s'du. Vetëm du drejtën time, për vetë dhe për fëmijën tim dhe kaq. Po ai kishte thonë Edi jam, Edi Rama jam, turp të ketë Manjola për atë që ka bërë sot. Pa unë isha e sërën, isha në sërën, isha shumë keq. Po ti isha në regull të i thosha, unë nuk kam bërë ai turp. Tu ke boti që më lehe mu, në qove në deri këtë pikë. Sa të arri edhe të shkojnë spitalë.